Vizitat e ambasadorëve, sikurse edhe deputetëve kosovarë në vendet e ndryshme, tha se po bëhen pa ndonjë qëllim e pa lejen e qeverisë. Këtë shqetësim deputeti PDK-s Gjavit Haliti ja tha ministrës së punëve të jashtme Donika Gërvala në komisionin për punë të jashtme e diasporë të martën. Ky koment nuk i pëlqeu deputetës së vetëvendosjes Fitore Pacolli, e cila reagoi më njëherë. Kryetar, nëse lejohet një diskutim i tillë, ne detyrohemi me lëshu sallën dhe me lënë pakurum. Për çka Haliti pati përgjigje? Ne jemi këtu pozitë, opozitën, nuk jam as argati ministrës. Ne jemi për politikë jashtë në klasë. Unë kam mendimet e mia dhe unë po mendoj që me këto që ja thash, po du minimum ministrës, nuk po du me dëmtë. E kur deputetja Pacolli deshi sërish të marrë fjalën, i ndërhyn bashkëpartiaku i saj Haki Abazi, njëherë kryetari këtij komisioni, duke mbrojtur kështu deputetin Haliti. Nëse mund është veç pak me duru, Fitore, Luna, se koran, nuk në kalumën kemi pas tentime për balafaqim, po është e drejta se cilit këtu me shprej opinionin e vetë. E sërish Pacolli dëshiron të flasë, por Abazi ndërhyn. Nuk kemi ansonës parlamentore, Fitore, kemi rënë këtu. Me lijen e zonjës Kadria, a mundem? Në regull. Jo, mëse, regull është regull. Para se të ndodhë ky dialog në mes deputetëve të vetëvendosjes, ishte krye diplomatia e cila foli për çështjen e liberalizimit të vizave. Nuk dua ta përjashtoj a priori mundësinë që shumë shpejt mund kemi një ndryshim të kësaj qasje të deri tanishme të skepticizmit ndaj liberalizimit të vizave. Gërvala tha se janë duke punuar për njëje të reja, derisa sipas saj fokusi është tek 5 vendet anëtare të Bashkimit Evropian, ndërkohë Gërvala kërkoi që për disa tema të flitet pa praninë e mediave në komisionin për punë të jashtme dhe diaspor. Në gjithat po shkojmë me...